Kjo është skema klasike e realizimit të ndezjes në motorat me ndezje detyruar, pra ato që janë me benzinë ose me gaz lëngshëm, ku rryma nëpërmjet baterisë, çelësit kuadrit, bobinës që rrit tensionin, jepet tek kandelja, shkëndija elektrike në fund të komprimimit. Në makinat e reja ka një sistem ndezje më të avancuar. Është zëndësuar shpërndarësi me paketën elektronike, e cila me anë të sensorëve dhe çantë gjen momentin e duhur dhe dërgon energjinë elektrike dhe rregullon tensionin e saj. Pra, kanë panele elektronike më të avancuara.